إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Falënderimi takon Allahut Azza wa Xhel, ndihmën prej tij kërkojmë dhe falje për gabimet tona vetëm prej Allahut Azza wa Xhel kërkojmë. Salate dhe selamet për shëndetet tona ja dërgojmë pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, familjes e tij të ndershme dhe shokëve të tij besnik dhe mbar besimtarëve të cilët e pasojnë në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Tema e sotit do të jetë mendimi mirë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Kjo çështje është e kërkuar prej Allahut dhe prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të kemi mendime pozitive për Allahun azza wa jall. Është prej ibadetit, prej adhurimit. Nëse njeriu ka mendime të mira për Allahun azza wa jall, do të shpërblehet. Ajo që ka në nxit që të kemi mendime të mira është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot: mendimi i mirë për Allahun azza wa xal është prej adhurimit të mirë, dhe që reflekton në një të kohë se nëse një person ka mendim të mirë ndaj Allahut azza wa xal, edhe adhurimi i ti është i plotësuar tek Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu gjëja tjetër që na nxit të kemi mendime të mira se njeriu që shmendon për Allahun ashtu do ta gjej atë. Me një hadith kutsi tregon Allahu dhe thot: unë jam tek mendimi i robit tim. Nëse me robi im mendon mirë për mua, ashtu do të gjej. E nëse robi im mendon keq për mua, ashtu do të gjej. Pra, të keqen ka me gjetë njeriu nëse mendon keq për Allahun subhanahu wa taala. Transmetohet nga Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu, i cili përbetohet dhe thot: pasha Allahun, njeriut nuk ju është dhënë ndonjë gjë më të mirë në jetë, më të shtrejt në jetë se sa mendimi i mirë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Sepse, thot pasha Allahun, nëse njeri u mendon mirë për Allahun azza wa xal, çka do që të mendoj mirë për Allahun subhanahu wa ta'ala, Allahu do t'ja jep atë të mirë në jetën e ti. Sepse mirësia dhe tër e mira është në dorën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Janë disa qaste dhe momente që njeri ju duhet mi shfridzu ato raste duke menduar mirë për Allahun subhanahu wa ta'ala, sepse në ato raste jemi mëse të nevojshëm për mendime të mira, se e kundër ta del me të kundër tën. Rezultati i mendimeve të këqia është pra me veprime të këqia nga Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu na ruajt. Qaste që njeri ju duhet të mendoj mirë për Allahun azza wa xal është pran agonisë së vdekjes, në prag të vdekjes, me pas mendime të mira për Allahun azza wa xal. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, na këshillon neve besimtarëve dhe thot: as kush prej jush mos të vdes vetëm se duke menduar mirë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Sepse hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qysh mendon për Allahun azza wa xal, ashtu të ta gjesh. Nëse mendon që Allahu ka më mi falë mëkatet, Allahu ka më shpëtu nga zjarri i xhennemit, Allahu do të më jep mua xhennetin, kështu duhet njeriu të mendoj mirë për Allahun subhanahu wa taala në prag të vdekjes. Dhe kjo është shenjë e imanit dhe mendimit të mirë për Allahun subhanahu wa taala.
Tjetra, pra momentet tjera është momentet e vështërsis dhe momentet e problemeve. I dini rastin e tre personave të cilët i bojkotoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe mbar besimtarët në Medine, sepse nuk morën pjesë në betej ku morë pjesë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk dole në ekspedit. Dhe pejgamberi alaihi sallatu wasallam vendosi që t'i bojkotoj ata, sepse ata qëndruan me munafikët, por nuk ishin munafik. U mashtruan dhe qëndruan. Deri sa atyri u vështërsua jeta e tyre, dhe s'kishin më dalje tjetër, ju ngushtoi gjoksi i tyre. E kur erdhi ndihma, atëherë kur kishin vetëm mendime të mira për Allahun subhanahu wa taala. E ditën që nga kjo vështërsi, nga kjo moment i vështirë, i ngushtë, mund të na ndihmoj vetëm Allahu subhanahu wa taala. Pra, kanë ndier pendim të sinqert në zemrat e tyre dhe e kanë di nevojën për falin e Allahut, se vetëm ai mund me na shpëtu, dhe ka ardhur ndihma Allahut azza wa xal dhe ja ka falë atyre. Edhe po ashtu është pajtuar pejgamberi dhe sahabët me ta. Po ashtu momenti tjetër është ai moment i skamjes në jetë, ku njeriu ndin skamje. Na porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: skamjen do të parashtroja vetëm Allahut subhanahu wa taala, ankesën tënde drejtoj Allahut azza wa xal. Sepse nëse një njeri ja drejton ankesën dhe ankohet tek njerëzit për skamje, ku nuk do t'i largohet ajo e keqe. E nëse ja lën dorë Allahut azza wa xal dhe ja ankohet Allahu subhanahu wa taala, Allahu do ta furnizoj tash për tash ose në të ardhmen. Po ashtu rasti tjetër ku njeriu duhet të ketë mendime të mira për Allahun azza wa xal është në rast të borxhi. Transmeton nga Zubejri ibn al-Awam, i cili flet pra nga përvoja e tij dhe po ashtu djali i tij. Pranë vdekjes ka lënë borxhe shumë, ka pasur borxhe. Dhe i ka thënë djalit të tij, ka thënë: o bir, në momente të vështërsisë që nuk mundesh me i kthy borxhet, drejtohu tek zotëria im, kërko prej zotëriut tim. Tha: ju drejtoha babës atë duke mos ditë se kush është zotëriu për kërë ka fjallën. I thash: o babë, po kush është zotëriu ytë? Ka thënë: Allahu o bir. Dhe thotë: me të vërtet, në momentit të vështërsisë kër nuk kam mujt me i kthy borxhin e babës tim, thotë, ju kam drejtu: o zotëriu i Zubejrit, laja këtë borx, vetëm se ka ardhur ndihma Allahu subhanahu wa taala, edhe ja kam kryu borxhin njeriut. Andaj vëllezër, çdo besimtar duhet të shfrytëzoj këtë raste dhe mos të haroj po ashtu edhe në rastet e lutjes. Pra kur të ngritim duart tek Allahu azza wa xal, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka këshilluar dhe na ka thënë: luteni Allahun azza wa xal dhe ju duke pasur mendime të mira, mendime pozitive për Allahun azza wa xal, se do të më pranoj lutjen. Allahu do të më pranoj lutjen. Ti drejtoj Allahut azza wa xal. Asesi nuk bën besimtari të jetë në mëdyshje. Unë pelus Allahun, po a ma pranon, a nuk ma pranon, nuk e di. Jo, jo, ti lutë Allahun azza wa xal dhe i bindur se Allahu do të përgjigjet. Dhe po ashtu, gjatë kërkim faljes, kur njeri o bën tobe të ka Allahu azza wa xal, është provu me ndo një mëkat, duhet të ketë mendime të mira të ka Allahu, se Allahu kam ja falë mëkatet. Por, a i leti drejtojt Allahu subhanahu wa taala me lutje. Me një hadith kutsi, thotë Allahu azza wa xal: robi im ka bërë mëkat dhe ka kërkuar falje prej meje për mëkatin e bërë, sepse a i e din që vetëm Zoti, vetëm unë mundem mja falë ati mëkatet, dhe ja falë Allahu. Dhe të përseri robi im bën mëkat, por e din që unë ja fali mëkatet
dhe ja falë Allahu Azza wa Jalla ti përsëri. Përsëri robi im bën mëkat dhe kërkon falje, sepse e din që vetëm unë ja fali mëkatet, edhe unë ja fali ati. Dhe zërë ndërum, transmetohet nga Ebi Sulejmanet Darani, thot njëni pej nëzënësëve të ti, Ebu Sulejmanet Darani është njohur për adhurshmërinë e ti, dhe për asketizmin e ti, dhe për diturinë e ti. Thot kjo nëzënës i ti, ju afrova një dit dhe ajë nuk më shihke mu. Dhe ishte në heshtje duke ju drejtuar Allahut Azza wa Jall me disa fjalë. Shikoni se çfarë fjalë. Po kërkon prej Allahut subhanahu wa taala dhe po i drejtohet Allahut Azza wa Jall duke i thënë: O Zoti im, nëse ti në ditën e Kiametit i kërkon mëkatet e mija, thuj, ku i ke mëkatet, që i ke bërë, thot, unë do të kërkoj prej teje faljen tënde. E nisa ti, o Zot, i kërkon prej meje tani pendimin, ku e ke pendimin për këto mëkate, unë do të kërkoj, o Zot, prej teje bujarin tënde. E nisa ti, o Zot, më dënon në zjarë të gjehenemit, unë do të të drejtohem se unë të dua, o Zot, edhe në zjarë të gjehenemit. Sepse ky njeri e ka kuptuar që ndihma Allahut Azza wa Jall dhe falja Allahut Subhanahu wa Taala dhe mëshira Allahut Azza wa Jall e te i kalojnë hidhrimin Allahut dhe dënimin Allahut dhe ndëshkimin Allahut. Andaj, këto gjëra na shtyjnë neve që na të drejtojmë Allahut Azza wa Jalla, të kemi mendime të mira për Allahun Subhanahu wa Taala, sepse ashtu do ta gjejmë. Dhe thotë Allahu, inne rahmeti wasiat ghadabi, me një hadith kutsi, pra rahmeti im e ka kapluar dhe e ka te i kaluar hidhrimin tim. Dhe në ajetin tjetër të Kur'anit, wa kana bil mu'minina rahima, dhe me të vërtet Allahu është i mëshirshëm për robët e tij. Elusim Allahun të na uzojë në rrugën e drejtë. E qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. E falenderojm Allahun, salata dhe selam e dërgojmë pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe zëm ndërum, aq është rahmeti i madh i Allahut subhanahu wa taala, derisa në momentin kur ishte duke u fundosur faraoni, thot Gjibrili pejgamberit sallallahu alaihi wasallam po i tregon rastin. Thot në momentin që kërkoj falje faraoni duke u përmbyt në det, thot unë jam busha gojen me uj nga deti sa ma shpejt që të fundoset, sepse a i kërkoj falje pre Allahu të këthyje e që mos ta kaploj atë rahmeti Allahu të subhanahu wa ta'ala. Se rahmeti Allahu të zëvëgjel është i madhë. Por, ajo që ka duhet të dim vlezën ndërum, që shtot edhe imam Ibn Qayyim al-Jauziyje, ta bëjmë dallimin mes mendimit të mirë për Allahun subhanahu wa ta'ala dhe mes mashtrimit. Thot nëse mendimin e mirë që e ke për Allahun azza wa jall dhe ti je duke vepruar vepra të mira dhe fjalë të mira dhe frigohesh nga zjarri Allahu subhanahu wa ta'ala, ke frikë nga Allahu, atëherë kjo mendimi i mirë nuk është të mashtrim. E nëse dikush vazhdon në mëkate dhe nuk ka frikë prej dënimit të Allahut subhanahu wa taala dhe ka mendime të mira, hajtë se Zoti ma fal mua, atëherë kjo nuk është mendimi mirë, por është vetë mashtrim.
Sepse ky pasigurohet, pasiguron vetveten e tij nga dënimi, nga dëshkimi Allahu subhanahu wa taala. E ku e di kët? Elusim Allahun azza wa jalla na uzoj në rrugën e drejtë, elusim Allahun subhanahu wa taala na i fal mëkatet. Elusim Allahun azza wa jalla na pranoj adhurimet tona, na pranoj agjërimin ton, na pranoj lutjet tona. Elusim Allahun subhanahu wa taala na uzoj neve dhe përmes neve ti udhëzoj edhe të tjerët. Elusim Allahun azza wa jalla ti udhëzoj fëmijët ton dhe familjet tona në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Elusim Allahun ti mëshiroj të smurit ton, ti laj borxhet tona. Elusim Allahun azza wa jalla ti mëshiroj të vdekurit ton. Elusim Allahun subhanahu wa taala ta ndihmoj neve dhe vendit ton dhe mbar besimtarve kudo që të jenë nëpër botë. E kulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus salat.